Kreu i prokurorisë posaçme Arben Kraja ka kërkuar më shumë para për institucionin që drejton. Në Komisionin e Ligjeve ai tha se fondi i parashikuar në buxhet për SPAK është i pamjaftueshëm. Në pamje investimeve, kemi në moment që kemi kërkuar një fond shtesë për shpenzime procedurale. Këtu kemi kërkuar një fond shtesë, është rreth 6 milionë, është një fond i vogël. Kërkesën për shtim të buxhetit Kraja e motivoi me faktin që prokuroria e posaçme ka sekuestruar miliona euro pasuri. Që vetëm me dy procese, ne kemi zier buxhetin për 4 vite. 20 milion euro të sekuestruar, të konfiskuar në bankë. Që mendoj që kemi qenë efektiv në punë. Besoj, duhet na mirë kuptoni. Jemi edhe modest në kuptimin, nuk po kërkojmë të investojmë diku, po kur i kemi marrë, kemi përdorë për të rritë kapacitetet. Kemi ngritë laboratorin, ju e dini shumë mirë, unë kam deklaruar disa herë. Ndërkohë, deputetët e opozitës u pozicionuan në mbështetje të kërkesave të SPAK. Opozita ka qenë gjithmonë në dispozicion, e ka votuar ligjin, ka votuar në mënyrë të vazhdueshme mbështetjen ndaj SPAK-ut, aq më tepër Partia Demokratike që është themi furnitori kryesor me kallëzime të paktën në këto vite. Kemi bërë kallëzime pafund se i takon denoncimeve për korrupsion, për abuzim me buxhetin, për abuzim me pronat publike. Ne besoj nuk kemi dhe nuk mund jemi kundër, pra bëhet fjalë për besoj edhe për personelin e kërkuar shtesë, ne do duhet japim dakordsinë edhe për faktin sepse SPAK-u është një institucion në konsolidim me sipër, sa kohë ka një procedurë të posaçme se si miratohet buxheti i institucioneve të pavarura, ndërhyrja e qeverisë me akt normativ për ndryshimet në buxhet, ngrepi pyetjen nga pikpamja e kushtetueshmërisë saj. Por, për mazhorancën, kriza e shkaktuar nga lufta në Ukrainë e bën të vështirë plotësimin e kërkesave të çdo institucioni për shtim të buxhetit.